Sidomos mas luftës, mas fillimit të luftës në Ukrajinë, ne ka filluar ajo që njëhet në ryshe lufta e re e fto. Dhe kampet po, po, po qartësohën tashmë. Uh, Serbia edhe i Shqusavija e Titus në para viteve në ishte në blokun e të pa angazhuarve, këshu u quante në atë ko. Ishte me Indin, edhe me shumë vendet të tjera, Indonezia, shumë vendet të tjera, por uh, Serbia sot po kërkon të bëj këte, por është e pa mundur të qojtë dheri në fund këte. Arsyja është shumë e thjeshtë. Serbia ka presion të fort nga përendimi, por një ka presion të fort nga linje pra nga Rusia. Sot në, në Beograd ka qenë kërëministri Polak, Donald Tusk, i cili në fjallën e ti në konferencen për shtyp me, me, me Vucic, thotë, që bashkimi Europian pa Serbin është i pa plot. E kuptova. në basa mitit, leviz e kujlibri i Serbis e the, luan me dy porta, apo bedet i njëtë? Vajzdon, unë besoj që vajzdon, loja e Serbis do vazhdoj dhe në fund, dhe duhet kemi parasysh edhe faktin se ne duhet shohim pak se si janë zhvillimit adhët brëndshme në Serbi. Në një vend ku mitët e popullësis është antiparendimore, e deklaruar antiparendimore, ku Opozita kërës... Në edhe politikat e jashme do t'jen t'ila. E, opozita kërësore, pra ato që i mendojt që do të zëvëncojnë Vucic, janë mishtë më të mushtë të shërbimeve sekrete ruse. Pra, nuk po, nuk po cilësoj, shërbimeve sekrete ruse. Qarë, qarë, pra, ka shumë pak shpresë për në nëshuar <laughs> diqka, brënda Serbis, edhe rridimisht edhe në politikë në jashme. Zotë Elia, doja da mbyllim këtu përsa i përket samitit, sigurisht që ka shumë për të thënë, po doja që në këto minuta konsumoja pak edhe zhvillimet më të fundin, lindin e mesme. Pra. Fokus i Izraelit është Libani, ndërkoj që presim një kunder përgjigjen dhe Iranit. Uh, mund të parashikojmë kunder përgjigjen dhe ku do të qkoj me këto organizatat shpalura uh, terroriste. Këtu e kanë fjarën Hamas, Hezbollah. Fatketësisht uh, për uh, viktimat civile që ka qdo ditë, mm -hmm. viktimat civile si në Libana shu edhe në, në Gaza, Uh, por edhe për ato ushtarë, se sot janë vrarë disa ushtarë e Izraelit në luftime në, në Libanin Jugor, uh, kjo situat do vazhdoj dheri me 6, ne këtu e kemi diskutuar në fakt në këtë tavolin, e kemi diskutuar zbashku, që kjo situat do vazhdoj kështu dheri me datën 6 nëntor, uh, me përfundimin e zgjedhjeve në shtetet e bashkurat e Amerikës, uh, do mbyllet edhe kjo situat, pra Izraeli... Po si do të mbyllet? Po, shtetet e bashkurat e Amerikës, ku shdo që të vi në, në shpinë e bardhë, do shtypi butonin e pushimit të, të luftës. Po si, në që mënyrë, se jam kurios. Sigurisht që Izraeli do të dali i fituar në aspektin e imajit të ti, pra mm -hmm. u hakmor ha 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 për, për sulmet e 7 të torit 2023, bilis në fakt E, sot në, në, në doha të Katarit ka shkuar shefi shërbimeve sekrete Izraelite, sepse të djelen në, në doha të zhvillohen takimi për, për negociatat për, për një pache në Gaza, dhe si edhja paches në Gaza sigurisht do qetsoj edhe Libanin jugor, ose mm -hmm. Libanin në përgjësi, dhe e, Izraeli pra ka shkaktuar dëme të, log, të, të e, shumë të mlavë në, në ndaj Hamasit, ndaj luftetarve të Hamasit, por nuk e ka shdukur Hamasin, se këtu duhet të kemi timit kujdeshëm, uh, ka shkaktuar dëme tek Hezbollahu, sepse ka vrarë... Por e nëse ka shdukur asë, Nuk mund të shduk Hezbollahu, në fakt, uh, ka vrar liderin Nasrallah, ka vrarë dhe disa komandant të, të Hezbollahut, por një kjo luft i ka besoj që është edhe pësim për Izraelin, Pse do themi? Ne do themi sepse uh, ajo e famshmja mbrojtja aerore që ka Izraeli, ajo uh, që është më shumë është ndërtuar nga shtetet e bashkura dhe Britania e Madhe, ka uh, dështuar në disa raste shumë të rëndësishme dhe specifike kur uh, raketat iraniane kanë arritur të të qajnate ose edhe më mirë të themi të mos uh, diktohen nga nga sistemet e sigurisë izraelite, por po të njëtë një do themi edhe për dronë, disa dronë të caktuar që kanë ardhur nga Hezbollah, të cilët para disa ditë është goditën edhe shpinë e pushimit të po, kërëministrit Izraelit. Ishte rezik. Po, abejo? ishte rezik. Po, uh, pra në këto, në, këto, në këto situata, por nga pikpamja imajit Izraeli dhe kërëministri ben, Benjamin Netanyahu do jetë për momentin pra mësë kësaj në gjarje, unë besoj që do jetë Uh, i fituar, por më vonë do shohim zhvillimit e tjera. I edhe dhe ti politike, pra. Edhe në 2006, uh, e Hude Olmer doli fituar nga, nga pikpame i mashit, por pëstaj ka, ka shkoj në burg. Qartë, të delia e fajmë deri qumë. Falem deri Mirë, kemi mbritur në fund të kësa e pësire, informacioni, përlemet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.com në App Store dhe Google Play. Përshëndetemi këtu, falem për mundja.